Pasagjerë që prisin autobusat, kujdes nga hajdutët e xhepave. Parrulla e një orë tashmë duket se duhet përsëritur sërish në memorjet e pasagjerëve të linjave të autobusit në Tiranë. Të lodhur nga vapa dhe punët, kryeqyteta siç e presin në vendçëndrimet të autobusave, duhet të jenë kujdesshëm nga shqiptarët apo doracët. Duke shfrytzuar grumbullimin e njerëzve dhe momentet e udhëtimit të tyre në pritjet e autobusit dhe për të siguruar një karrige bosh, hajdutët e xhepave shfrytzojnë gjithë profesionalizmin e tyre duke vjedhur kuletat në xhepat e qytetarëve. Rasti më i fundit është vjedhja spektakolare në xhepe 20.000 dramive greke që ditërim banorët në kombinat arritën të bëjnë dje pas dite tek stacioni autobusit tek banka, po për fat ditërinë me 8 klasë shkollë janë zbuluar nga viktima e tyre pa u larguar shumë. Ndërhyrja e policisë ka ndaluar dy doracët duke i kthyer paratë të zotit të tyre.